Kohën që e doni me njerëz. Kohën që e ndoni me njerëz. Mundohuni me ndo me tre kategori njerëzish. Do thonë, shini, ne kalojmë një kutë madhe me njerëz. Po me këta njerëz të tunë që e kalojmë nuk e numrojnë. Adin, kur të rinë na me zvete, vesh kur të rinë me naj musafirën, gjejmë që borrim me naj njëri. Me këta tunë që rinë për ditë nuk e vrejmë, ama adha ajo është kohë me njerëzit. Ndane kohën që rrini me njerëzit në tre kategori. Kategorinë e parë, me mujtë me najtë me do njerëz që janë matë meqëm se na, matë dishëm se na, edhe me ndëgju. Me ndëgju mendimet e tyne, analizat e tyne, spjegimet e tyne, një një farforme me qëndru në raport me ta si kur në zanës. Rrinë me një profesor, doktor, rrinë me një diplomat, rrinë me një njëri që është shumë maj vjetër se ti që ka shumë dije, rrinë me një mësus, rrinë me një hujgjë, edhe e ngonë, e ndëgjonë me respekt, sepse ka që me dhanë, ka informata, ka lajme, ka spjegime, ka pikpamjet e veta, knaqësh se merë diqka. Një tretën e kohës o mirë me kalu me njëzë matë meqëm se ti. Një tretën e kohës o mirë me najtë me do njëzë si kur ti, në kategori tonën. Qoftë kategori profesionale, qoftë me informata, sepse me këta që janë kategori tonë, debatone, shtyhëshe, se apranone, ju thu, Allah, s'pa më mush menene, je ma i shlirë me debatu, je ma i shlirë me diskutu, edhe mësuhësh me marrë dhe me dhonë. Kur të rësh me njerës të rongu tanë, merë dhe jepë, edhe ndëgjën, pëllaj, ndëgjën ty edhe një farfor me botë një far interaktiviteti mes juve. Kjo një treta, a një treta e fundit, o mirë me kalu me njerëz që janë ma poshë se ti në kuptimin e informatave dhe të pregaditjeve edhe mi u fullë, mi mësu. Fort është e kanë që me kanë herë mullë me fmi, mullë me tritë, mundu me i këshilu, me i mësu, me mujtë me gjithë që të ngojnë. Dëmonë, thjeshtë me po vetën që edhe unë jam dikushë, edhe unë mujmi kalzu dikuj diqka, mi dhonë diqka. Në faktë, koha ma e mirë me njerëz do të duhet të ndohen tri pjesë. Një e treta me njerëz matë meqëm, një e treta me njerëz afërsisht të njejtë, dhe një e treta me njerëz që mundesh me i konsideru që kanë nevoj për i teje, ose mund marrin diqka për i teje dhe ki aftësi mi ju dhonë diqka, me ju spjegu, me ju sqaru, me ju tregu diqka, qoftë për i dijes, qoftë për i prevojeve tua, e kështu me radhë. Me të drejtë thuhet, me të drejtë thuhet që dy gjëra jashtojnë njëriut urtësin, jashtojnë menqurin. Librat njerëzt. Ama kur thujna njerëzt, jo krejt njerëzt. Lëndohon, varet, kur flasim për njerëzt, flasim për kategorin e njerëzit që jenë të meqëm, dishëm që ti mërë më mësu diqka për tyne.